Zemër. Qa po të bëj? Tani që do ikim në Vlorë, Ha? që do bëhemi kështu familjarisht, do bëjmë darka, dreka. O, e dhe, me fisin. Dua të mësoj se si të ngrësh edhe ti gotën për shembull, sepse do thon ata ta gëzojmë. Kam ble shpia? Ta gëzojmë. Edhe ta shikosh tjetrin në sy, ta gëzojmë. Do shikoj në sy të them ta gëzojmë. Edhe duhet tani të stërvitesh pak, se është Duhet të më stërvit, si stërvitesh, shu e çon gotën ul gotën. Po, nuk është aq e shpesht. Si ka qenë në kohët më përpara. Në kohët e Enverit, Po, por prap nuk është si te ju për shembull, që ju bëni thjesht në fillim edhe mbaroni. Po ne marrna me muhabet mos e. Po edhe ne me muhabet, për shembull. Themi në fillim, hajde. Mirë se na erdhe, ta gëzojmë kështu andej këtej, pim, ulemi, fillojmë bukën. Do të thonë, pa më marrë dhe në shtëpi, do të thonë, hajde, mirë se na erdhe, ta gëzojmë këtej andej këtej. Jo, ta mund ta ngrëri babi, nëna, ku e di unë dikush. Okay. Pastaj, ham dy çik, do provosh çik, o... Qa çiku? Pak. Ah, hajmë pak. Tha se është në edhoj ushqimit me të atrame, se i të më qumë vis, hajmë çik, tha se mos është në gjë që bani ju atje tradicionale, he. Do hajmë pak ne, edhe pastaj, uh, do ngrihet dikush tjetër. Hajde, ta gëzojmë. Do të më thënë hajde si në fillim, po s'ta hajde. Po jo pra, ah. ta gëzojmë, edhe tani gjithë bashkë ta cin cin gotat. Edhe tanë ta gëzojmë i bëjnë. Po, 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 të gjithë, jo vetëm njërit. Duhet t'i bashkoni gjithë gotat bashkë. Ta gëzojmë. Pastaj do ulesh, do hash prapë, pastaj pas 10 minutave prapë, se mos harron, për shembull dhe se po nuk e ngrite gotën, është mungesë respekti. Po të është budallë, jam unë, po e ngritën tanë, të pa ngritën, unë, të shoh. A është krejt automatik, e shef e qa bën, e mirë? Zosh. Mos kam ble qa. Ta gëzosh. Ta gëzoj për shembull, ta gëzojmë prindërit e tu, ose hajde ngrëm këtë gotë për vllain e Migenit, ta gëzoj. Ta gëzoj vllai. Pa e ta gëzoj. O, Zot, na shkruaj në komente. Në Shkodër, ta gëzoj. Në Shkodër. Nëse e praktikoni ju kështu. E praktikoni me ta gëzoj apo edhe një hajde gëzuar e herë, hajde gëzuar. A djathin a e dan? Kaloj pak këtej, kështu për në Shkodër. Gëzuar edhe pyta, e dan një... Ju përqafojmë.